Gjykata e lartë ka rrëzuar kërkesën e Ilira Maros dhe Alba Ahmetaj, të cilat kërkuan që të regjistronin dy fëmijët me të drejta mëmësie të barabarta. Kërkesa e dy grave në gjykatë erdhi pas martesës së tyre të bujshme në ambientet e bashkisë së kryeqytetit, e cila shkaktoi reagime të forta në publik e madje deri në protesta. Gjykata e lartë në argumentimin e rrëzimit të kërkesës tha se ajo nuk ishte e bazuar në kodin e familjes të Republikës së Shqipërisë. Gjatë seancës, avokatja kërkoi që çështja të përcilloj për kontroll incidental në gjykatën kushtetuese, ndërsa kjo çështje është qyrtuar edhe nga shkallët e tjera të gjykatave administrative. Gjykata nënvizoi gjithashtu se njësia administrative nuk mund të marrë një vendim që nuk bazohet në kodin e familjes. Gjykata e lartë ka lënë në fuqi vendimin e gjykatës administrative të apelit, ku nuk pranohet nocioni i prindit 1 dhe prindit 2 për fëmijët, në vend të mama dhe baba.